Ngjashmëri e frikshme me Adele, Katy Perry bën lëmsh dynjan. Një performancë e Katy Perry-t ka bërë lëmsh rjetin, 36 vjeçarja ka performuar në një shfaqje momentet në të cilat fansat e kanë gatëruar me Adele. A është Adele? Mendova se edhe kjo ishte Adele. Mendoj se unë nuk jam i vetmi që mendoj kështu. Çfarë i ndodhi? Stili i saj duket më shumë si Adele tani. Kanë qenë disa nga komentet që kanë shoqëruar performancën e këngëtares. Katy Perry kishte zgjedhur që gjatë performancës të kishte flokë të gjatë në po të njëjtën ngjyrë si të Adele dhe kaq mjaftoi që ndjekësit të ngatërroheshin keq.